Ndeshja me Serbisë dhe Zvicrës, se vlefshme për ligën e kombeve, cila pëlluhet në Leskovac, ka prodhuar një tjetër të skandal me kore raciste dhe simbole provokuese kundur Shqipëris dhe Kosovës, që prej fillimit të ndeshjes në orën njëzete minuta. Ultrasit Serb kanë lëshuar vazhdimisht kore raciste dhe antishqiptare për fshirëthirjet Kosova është Serbi, ndërsa stuar dhe të pranishëm kanë tentuar të largojnë flamujt provokues me urdër të uefas, por situata në stadium betjenjajt. Kapiteni i komtare së Zvicrës, Granit Gjaka, pëlluan nga minuta e parë ndeshjes. Skenat të tila, me flamuj dhe simbole kundur shqiptarve, përfshinin dhe mesajë raciste, duke e bërë atmosferën shumë të tensionuar. Kujtojmë që të shtu se në ndeshje në Shqipëris në transfert në dajtë qekis, në stadium u shfaqen flamuj shqiptar të kësyrë përmbys me kryqë, dhe harta e Kosovës të mbuluar me flamurin sërbë. Një të fuzi ndodhur në stadiumin ku pëllu ndeshja, ka shkruar në redaksin tonë se flamurin shqiptar ishte vendosur me kokë posht, ma dje ishte vendosur edhe kryq. Për shëndetje në stadiumin që pëllu e të ndeshja e pet arena, tifozët të kanë vendosur flamurin shqiptar me kokë posht dhe i kanë vendosur kryq. Faleminderit, kështu ka denoncuar njëri e prej të të pranishëm për redaksin tonë.